Do të shkojmë në këto momente të një tjetër me Vlan Mata. Ai nuk ishte në fakt një njeri i cili u pranua lehtë në këtë aktivitet, mandje u nxorr jashtë, por çfarë ndodhi me Vlanin? Një emigrant i cili në këto momente e kemi videon për cilën bëhet fjalë, kjo është video. Mirë, ishte në fakt video në cilën duket se protagonist është me Vlan Mata, një shqiptar i cili ka emigruar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, e kemi në këto momente në lidhje. Me Vlan, mirë se vjen. Shqipëria e lirë në fakt ishte thirrja e cila u dëgjua më së shumti, se ndoshta pak e vështirë për të dëgjuar çdo fjalë edhe thirrje që ju keni bërë aty. Me Vlan, ti jeton në New York, sa vite ke që ke emigruar atje? Nga cili vend i Shqipërisë je, nga cila zonë e Shqipërisë je, dhe më pas ndalemi edhe tek video. Me mbrëma, falim dhe për ftesën, unë jam nga një fshat i Peshkopis, kam lindur dhe kam jetuar tërë në moshën 18 vjeqë atje, fshati quhet Katun Diri, zona Luzni, jam në Amerikë që nga viti 2008. Që nga 2008 që e vendosur në Amerikë, jeton në New York? Unë jam në një nga 5 lagjet të New York, që quhet Staten Island. Në Staten Island. Bërë një rrugë, ndoshta e kishe marrë vesh për aktivitetin që do të vinte kryeministri atje. Ishte të kishin ftuar, ishte një ftesë e hapur, ishte një aktivitet i hapur, kishe një plan në kokë, do e që të protestoje, çfarë ndodhi? Më thuaj pak. Po, ftesa nuk kishte nevojë për ftesë, vetëm duhej që të regjistroheshe për të shkuar të ngjarja, të vinte një email me biletën edhe mjafton të kaq. Ne ishim në DNI të organizimit të takimit, ashtu si që kemi qenë në DNI të shumë takimeve para kësaj herë, sepse jemi shumë të përfshirë me organizimit të diasporës, në Amerikë dhe për te Amerikës, edhe kaq, ne ishim në DNI dhe e këshim planifikuar protestën aq sa ke ishim mundur. Në qartë, duket si kur ka një revolt të brëndshme në fakt për qëfar po ndodhë në Shqipëri edhe nuk e din, do shta kundrejt edhe kryeministrit e Rama. Pse zgjodhet protestoja atë ditë? Qëfar ndodhi? Pse të nxorrën jashtë? Në momentin që Zoti Rama mori fjallën, a e hapi fjallimin duke ju drejtuar turmës se arsyeja pse a i është në Amerikë dhe New York kësa herë është për t'i kërkuar atyre votën. Edhe e pasoj atë me një fjalli ku a i thot ne së shpejti në vitin 2030 do të ngrejmë flamurin e Ismail Qemalit dhe të Skënderbeut në Europë, edhe pse, po e perifrazoj, edhe pse jemi penguar nga historia. Ne nuk e dinim në cilin moment do fillonim protestin tonë, për në ishte pa mundur për të qëndruar në karrige kur a i a vë fajnë historisë për vënesën e përparimit të Shqipërisë drejt bashkimit e Europian, ku ne mendojmë me ka vendin dhe në atë moment duke shfrytzuar edhe qetësinë e turmës, ne jemi ngritur në këmbë bashkë me miqtë të mi dhe kemi filluar atë që shifet qartë në video. Kush është personi i cili të ka shtyrë në fakt? Është një moment kur ti në zvideon, përveç se bodyguardëve të cilët janë aty prezent, është dikush që të kthehet? Nuk e di, e njihe, nuk e njihe? Nuk e njihe, në qofë se nuk e keni vënë re dërëm tani në turmë,
ka mbizotruar servilizmi i pafund, më vjen keq që ta them atë për emigrantët, qytetarë shqiptarë, në qoftë se janë tillë. Por ne, ai servilizmi ishte në ajër para, gjatë gjithë kohës ne ishim të rrethuar nga njerëz që ne prisnim të ishin kundra nesh, në qoftë se dhe kur do të ngriheshim këmbë, sepse ne ishim gjithë të ftohtë, nuk ngriheshim këmbë, në duart tërkisnim për shfaqjen teatrale dhe turpshme që ishte përgatitur aty. Për mos ju marr shumë kohë, nuk e njoh personin dhe nuk më ka shqetësu as që dita spak që është drejtuar ndaj nesh për të në ndaluar. Ne do të gjejmë atë njëri, sepse ne jemi në diskutime të vazhdueshme me avokat dhe studiues ligjit. Në qoftë se ai dhe persona tjerë kanë thyrë ligjin, ato do të gjejnë shumë shpesh nga avokatët tonë. Personalisht, ne njihemi me komunitetin shumë mirë, edhe ai person nuk është, nuk e kemi parë në asnjë takim tjetër të diasporës, gjithmonë jo partijak, vetëm për hir të mbrojtjes dhe të mbështetjes së kauzës së Shqipërisë dhe në ndihmë të komunitetit. Ai person po punojmë që ta identifikojmë dhe ndoshta do të nisësh një proces, do nisësh një proces gjyqësor nëse ai nuk është sjell konfort ligjit të Amerikës, pra ligjit amerikan. Mendon që i ka dëgjuar thirrjet tuaja për ministri Rama? Më falë, që fëse mundë, vetëm se është në lidhje me pyetjen tuaj, vetëm 30 sekonda. Një nga persona që shihni në video që ka flamurin në shpinë, personi i dytë që vjen gjatë turmës, sa ku ka marrë vesh se... zotri Tim Finici, pronar i një restoranti në Bronx, a i ka patur dërë diku burrin që të na marrin telefon, pasi e ka kuptuar se kush jemi ne, që nuk jemi të nxitur nga asnjë parti, për kundrazi, ne jemi për të mbajtur përgjithë të gjithë politikën dhe gjithë aktorët e spektrit politik shqiptar nga viti 1991, dhe nuk e kemi vetëm me zotin Rama këtë, dhe ai ka patur burrin që të na kërkoj falje hapur, dhe ne e falenderojmë për atë, dhe kemi një takim që diskutojmë të tjë. Më thuaj cila ishte pyetja që pyetë më herë? Pyetja në fakt që doja, po e kam nevojë që përgjigjen ta kesh shumë të shkurtër, sepse kemi kaluar çdo limit të kohës edhe nuk mundem dot që të mbaj më gjatë, se kemi një të ftuar tjetër direkt më pas. Doja të të pyesja, ne kishim pak më përpara nduen i cili ishte një simpatizant i së djathtës, por shumë i kënaqur me kryeministrin Rama për çfarë kishte bërë në Dukagjin. A ka një arsye konkrete, pra nëse kryeministri nuk do të kishte thënë atë fjali, do të ishte çuar për protestuar? Patjetër, ju e doni përgjigjen shpejt, por mos harro që ka pasur një takim tjetër para 3 javësh me kryeministrin kur unë e kam pyetur për çështën fjalë edhe për faktin që zëvendës kryeministri i vendit është në arrati, edhe ai ka pasur disa ministra, kryetar bashkie, deputet që janë në burg ose rrugës për në burg, dhe unë e kam pyet për çfarë merite ke parë të ato njerëz që i ke sjell në skuadrën tënde për drejtuar Shqipëri, dhe ai më ka dhënë një përgjigje ordinere, ku më tha as ke pasur ti miq që të kanë lënë në rrugës. Është mjeshtria ati për t'i këndërvën ati që bën pyetjen. Në lidhje me zotrime për para, është ironi, ka shumë hipokrizi që ajë person nuk e ka pasur drejtën e votës, që na jep kushtetuta për 30 vjetë. Dhe e falenderon zotë Rama që i ka bërë një rrugë apo i ka dhënë drita në Dukagjin. Me gjitha të, ne nuk duham që të fillojmë argumente apo konflikte me qytetarët. Ne jemi bashkë. Do të votosh? Në qoftë se do arrim atje, po, në qoftë se do bëhet infrastruktura gati kur mund të mbi votën me post, pa tjetër. Oke, mrekullit, falenderoj shumë që ishe në bisedë. Faleminderit shumë, Evlan. Kënaqësi. Faleminderit juve. Edhe të mirë presim edhe në bisedat e tjera.